Ruani Yllipata. Nëse ka një diskurs që i bashkon së bashku pjesët e ndara të opozitës së sotme, është ai i braktisjes së Shqipërisë sipas tyre nga keqeverisja e Edi Ramës. Kjo propagandë, përveç partive të opozitës, ngrihet edhe nga mjaft organizata të shoqërisë civile, që gjithsesi e ngren si slogan publik, më shumë se një studim apo qasje e thellë. Gjithsesi, duhet thënë se që nga Meta, Berisha, Alibeaj apo edhe partitë e vogla, të gjithë thonë se Shqipëria po braktiset, se kjo i leverdis mazhorancës. Shqipëria ka një ligj zgjedhor, i cili de jure u jep mundësinë të gjithë shqiptarëve për të votuar aty ku janë, por kjo nuk është vënë në zbatim, vetëm se nuk ka një dakordsi politike. Të paktën me zë, mazhoranca e ka mbështetur votën e shqiptarëve jashtë vendit, kurse opozita sa herë është dhënë rasti, ka shprehur kundërshtimin, duke deklaruar se nuk ka garanci të votës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me zërin e Ilirian Celibashit e hapi sërish këtë çështje, por bëri të ditur se ajo do shtyhet përpara vetëm nëse ka një akord politik nga forcat politike që marrin pjesë në zgjedhje. Kjo çështje të marr sa më parë vëmendjen e Parlamentit të Shqipërisë, por me siguri më së pari të partive politike, pasi me siguri do të jetë një proces i diskutimit dhe konsultimit politik. Dhe do të ishte e dobishme që ky proces të niste sa më shpejt se sa më shumë kohë kalon, aq më afër jemi datës së zgjedhjeve të ardhshme të përgjithshme parlamentare, tha Ilirian Celibashi. Po përse nuk flet askush të paktën për ta shtruar në debatin publik që nga Meta e Berisha drejt tek panelet që përzihen në zyrat e propagandës, nëse në të vërtetë mazhoranca nuk do, atëherë opozita e ka mundësinë që t'ia lërë dobiçin në derë, duke shtyrë sa më fort dhe kthyer kaos politike. Në fakt nuk e do. Pasi në vija të trasha, kjo nomenklatur politike e PD-s, që ka dalë nga modeli hibridi i kompromisit 2008, është një model politik që kontrollohet në tavolinë se kush janë votuesit e sa deputet mund të marrësh, ndërsa hyrja e diasporës në lojë do të prishë të gjithë planet, duke bërë shumicën e gjërave të paparashikuara. Në vitin 2013, Krishnik Spahiu, që drejtonte Aleancën Kuqezi, i propozoi koalicionit PSLSI një numër deputetësh që vinin nga diaspora. Me insistimin e Metës, hyrja në politikë e shqiptarëve jashtë vendit u venit që në lindje. Nëse do të kishte hapësira për njerëz të rinë në elitën politike shqiptare, ata do të kishin ardhur e nuk do të ishin vendi i vetëm në Europë, ku nuk ka ardhur epoka e akullnajave, por sundojnë dinozaurët e periudhës gjurasike, edhe pse janë në versionin zombi, pas daljes nga dhoma e kirurgut plastik. Pasi nuk ka asnjë justifikim tjetër, partitë më dha apo grupet politike të kastës ka natyrisht edhe jashtë kënde militantës që i komandojnë ende, por ata i friksojnë pjesës tjetër të diasporës, e cila jo vetëm nuk komandohet, por as nuk njihet realisht se si do të votojë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.